Hello, I'm Dunskies. E Luca noi consiglia sa birra interessanti. E mo da reclami e pa umana. It's finally here. The first phone to beat the iPhone. It surfs the web and downloads data twice as fast for half the price. Introducing the new iPhone 3G. Apo mo të gjojë frikë, u mëse të shtiklu, datës të të sarau. Da, u alin screen, e sarau. Kelti sa u të shorbu il më bërra kollo shoda e sa kanë anu tal bërra zempio hëna.